Mi mbrëma të gjithve. Mi mbrëma dhe faleminderit që keni ardhur këtu. Faleminderit që keni ardhur në mbrojtje të qytetarëve shqiptar, të cilët vuajnë nga rrëmbimi i pronës. Është e pabesueshme se si në 2026 një parti politike duhet të organizojë në fakt për herë të parë një protest kundër rrëmbimit të pronës. Nuk jemi në 45-ën, kur pronat vidheshin nga komunistët. Nuk jemi në 91-shin, jemi në 2026-ën dhe prona vazhdon dhe vidhet. Dhe kjo është e papranueshme. Ju është vjedhur në fakt pronarve legjitim, ose më mirë, nuk ju është njohur kur. Por sot po ju vidhet prona edhe atyre që kanë certifikata pronësie. Por në fakt, unë duhet të përgëzoj të gjithë protestuesit e Rjollit dhe ata të Durrësit. Ju po na frymëzoni të gjithëve. Kur nuk ishte ndodhur që të rinj, të reja, nëna me fëmijë të vegjël, të moshuar, të dilnin kundër oligarkëve, kundër të fortëve, pavarësisht grushtave, pavarësisht shkopave të gomës, pavarësisht të fortëve me kapuç që i rajnë, që ndrojnë aty çdo ditë, pavarësisht e çojnë polici, ata vazhdojnë e rinë aty dhe nuk dorëzohen. Jeni frymëzim për gjithë shqiptarët. Jam i bindur që do ja dilni. Ne na keni në krah, partin Mundësia e keni në krah. E ka në krah protestuesit e Rjollit, të Durrësit, të Dhethit, të Borshit, të gjithë Shqipërisë. Për çështjen e pronës na keni në krah. Tani, fatkeqësia më e madhe është që ndërkohë që ju protestoni për pronën tuaj, ndërkohë që ju duroni dhunën e policisë private, në fakt janë bandit të veshur me rrobat e policisë private, ndërkohë që ju përplaseni me oligarkët, parlamenti, partit politike me kë janë me ata. Janë me ata, kanë qenë me ata këto 35 vjet dhe nuk e hapin gojën. Dhe i dini pse nuk e hapin gojën. Jo vetëm se janë ortak, por sepse gënjen. Kanë të gjithë, nuk ka rezort në jugun e Shqipërisë që nuk ka deputet, ministra, politikan, zyrtar me nga një vil. Sepse ju kanë shitur. Kjo është arsyeja. Dhe vazhdojnë dhe ju shesin. Tani vine na thonë që jo po ju nuk keni letra. Në fakt ju nuk keni letra sepse letrat nuk o kanë dhënë. Ju a kanë mohuar. Keni 35 vjet. Nuk ka shqiptar që nuk ka një histori dhimbje, një kalvar me çështjen e pronës. Nuk ka shqiptar që nuk ka arritur të ndërtoj këtu një të ardhme për veten dhe për fëmijët e tij, që nuk ka ikur jashtë, nuk ka emigrant që nuk e ka kokën pas për një çështje prone, një padrejtësie, që kur vjen këtu një javë apo 2 javë në vend qëtërimit të afërit, e kalon kohën me avokat edhe në vërzyrat e shtetit, ku e gënjejnë. Kjo ka ndodhur vazhdimisht. Dhe tani na vinë dhe na thonë jo po letrat i ka ai që u ka vjedhur pronën juve. Po mirë, zotri, kur ty të vjen dikush që nuk është fare nga Rjolli, të thot, kam një certifikat me 150 hektar tokë në Rjoll. Ti nuk bën një pyetje, nuk e pyet veten, thua, po mirë, po si ku ke gjetur ti këtë? Po kur merr vesh që ky zotria na pas ka qenë dhe drejtori i hipotekës. Ti nuk i bën një pyetje vetes, nuk të vin dyshimi që ai mund ta ketë vjedhur atë pronë, mund ta ketë hedhur në emrin e vet 150 hektar pronë. Kë mendoni ju se gënjeni? Si mundesh të bësh një marrëveshje me dikë që qartësisht po bën një marrëveshje me një pronë që ka vjedhur?
Ka vetëm një arsye pse e bëni. Sepse po vidhni bashk. Kjo është arsyeja. Dhe mos t'ja bëni për budallënj. Dhe mos bëni për budallënj qytetarët. Tani vina thonë pastaj dalin nxjerrin analistët dhe gazetarë dhe opinionistët gjoja të na bindin që këta nuk janë protestues, këta nuk duan zhvillimin e Shqipërisë, nuk duan zhvillimin e turizmit, nuk duan që të ndërtojnë rezorte. Jo, mor, jo. Ne jemi për zhvillimin e Shqipërisë. Se nëse nuk janë, pikërisht pronarët janë për zhvillim, të gjithë ne duan zhvillim, po jo të vidhni pronarëve legjitim. Nuk mund të zhvilloni pronën e tjetrit. Nuk mund të zhvillojni, të pasurojni dhe ndërkohë të lini për të përjashtoni pronarët legjitim, që kanë qindra vite që kanë jetuar aty, paraardhësit e tyre kanë jetuar aty. Ai zotria që thot jam pronar, se po shikoja se realisht jeni bërë frymëzim për gjithë Shqipërinë, për gjithë Shqipërinë. Po shikoja dikë një banor që tregonte pusin, thoshte ky është pusi ku unë kam marrë ujë me kova, ju kujtohet, kush është pak i madh në mosh, e di shumë mirë se si merrej ujë në fshat, me pus. Ai zotria që thotë është pronari 150 hektarëve, ka pira ndonjëherë ta ai pusi aty? Sepse e ka vjedhur atë pronë, sepse nuk ka lidhje me atë tokë. Vine na thonë shqiptarëve miru a bëjnë, nuk kanë më nervin e protestës, nuk protestojnë më. Nuk është e vërtet. Ajo që po ndodh në Rjoll tregon që shqiptarët e kanë shpirtin e protestës, por duhet të protestojnë për diçka që ata intereson, duhet të protestojnë për padrejtësit, ka padrejtësi gjithandej. Dhe nuk mund t'ju kërkojmë, hajdeni ju të protestoni për interesat e politikanëve, për pushtetin e politikanëve. Duhet i thërasim qytetarët të protestojnë për interesin e tyre. Do t'a shikoni pastaj si protestojnë. I keni parë në Rjoll, po bëjnë historinë e protestave. Dhe do fitojnë, me mbështetjen e gjithë shqiptarëve do fitojnë. Partin Mundësia e ka në krah. Deri në fund, do t'ja dalim. Faleminderit. Tani, kjo është historia në fakt e pronarëve të cilëve nuk ju është njohur prona. Por kemi një histori tjetër që ka filluar kohët e fundit, sepse ai parlament nuk e ka mendjen të zgjidhë problemet e qytetarëve, e ka mendjen si të vjedhë pronat e shqiptarëve. Dhe çfarë bëjnë tani? Tani nuk rrezikohet më prona atyre që s'kanë certifikat pronësie. Tani rrezikohet prona dhe atyre që e kanë certifikatin e pronësisë. Siç po ndodh në Durrës për shembull. Çfarë po bëjnë në Durrës? Duan të ndërtojnë në qendër të Durrësit. Dhe atëherë çfarë bëjnë? Shkojnë, i shpronsojnë me vlera qesharake dhe i nxjerrin në mes të rrugës. I nxjerrin në mes të rrugës. Për interes privat. Tani i marrin pronën privatit për t'ja dhënë një privati tjetër. Ishte zonja që takova në Durrës, 73 vjeçare, një shtëpi dhe një dyqan në mes të Durrësit për 35.000 euro. Çmenduri. Pse? Se duan të ndërtojnë aty i kanë vënë syrin. Janë me dhjetra, me qindra familje në Durrës, në mes të Durrësit, po i nxjerrin në mes të rrugës, me 2 lekë. Çfarë nuk dëgjova aty në Durrës? Mashtrime pa fund. Flisin edhe për bonusin e qiras. Po ç'lidhje ka bonusi i qiras? Ata janë njerëz me shtëpi, e kanë shtëpinë e tyre. Pse duhet ju vjedhë shtëpinë? Pse duhet ju rrëmbesh shtëpinë? Për asgjë, për 2 lekë. Kjo po ndodh. Edhe kush ka një pronë, fal ligjeve që ky parlament po prodhon çdo ditë nëpërmjet ligjit për investor strategjik, ligjin e maleve, paketa e maleve, në fakt është paketa e dutëve. Duan të vjedhin pronat nëpër male ashtu siç kanë bërë në jug. Kush ka investuar në jug?
Kush ka investuar? Politikanët, oligarkët. Ju kujtojt pika e vogël. Pika e vogël në Butrind. Janë ata. Kanë bërë një ndërtim gjigant. Apo mi ish ministrja që shpalli burin e vet investor strategjik. Tokën ku ajo do ndërtonte, buri vet do ndërtonte. Ajo ishte rëmbyer një pronari tjetër në Dhërmi. Është arrestuar kryetari i Bashkisë i Marrës për atë vjedhje. E dini apo jo? Kjo po ndodh me pronat. Edhe ata që e kanë pronën sot e humbasin fal ligjeve që ka bërë Edi Rama, që pasurojnë veten e tij dhe oligarkët afër tij. Por ajo që është akoma më e rëndë, ka ndodhur te 5 Maj te kombinat. Dhe fatkeqësin dhe tërmetin e përdorën për të rëmbyer pronën. E njëjta gjë identike. Janë të pacip, janë të pangopur dhe nga fatkeqësi duan të përfitojnë. Edhe aty u shpallën shtëpi të pabanueshme për t'u arrëzuar, për t'u shpronësuar për 2 lekë dhe për të ndërtuar të mbi shtëpitë e tyre. Këto kanë bërë. Prandaj, pavarësisht se në këto 35 vjet kemi parë pa fund pa drejtësinë lidhur me pronën, nuk duhet të dorëzohemi. Duhet të marrim shembull, nga Rjolli, nga Durrësi. Duhet të vazhdojmë të protestojmë, të rezistojmë. Do t'ja dalim çdo shqiptar që ka një problem pronësie, çdo shqiptar të cilit po i rëmbejmë pronën, partin mundësia e ka në krah. Këtu na keni, hajderi do protestojmë për të gjithë ju. Në rast të parë dua të falenderoj 2 deputetët të cilët po përcjellin fjalën e popullit në parlament, gjë që është shumë e rrallë të shihet. Përshëndetja më e madhe shkon për trimat e Rrojit e të Durrësit që qëndrojnë tamam siç duhet me mbrojt pronën private që është e shenjtë, është e garantuar nga kushtetuta. A i dini ju, zonja e zotrinj, që pensioni ushqimor, pensioni mujor social, është vetëm 5.000 lekë. Për të regjistruar një vendim gjykate në kadastër, paguan, kërkojnë 11.000 lekë. Pra, më shumë se 2 muaj pensionin ushqimor mujor. Tarifat i shtojnë sipas qefit. Një kartel bënte 10.000 lekë, tash i bën 15.000 lekë, me 50% rritje. Ku e bazojmë këtë lloj rritje? Se unë nuk e di që inflacioni të jetë rritur me 50%, ose mund të jetë rritur dhe me 200%, po pse nuk na e tregojnë, pse na i fshehin, pse na shesin edhe propagandën. Me çdo drejt, policia shkon natën në një pronë private e maskuar, pa numra identifikues dhe me kapuç, për të rrëmbyer pronarët e asaj shtëpie dhe pronarët e tokave. Ku duhet shkoj populli kur policia sillet si një band? Ku duhet ankohet populli? Policia e shtetit paguhet nga taksat tona. Kjo qeveri, që nuk është qeveri, përderisa nuk punon për ne, po punon vetëm për interesat e klanit të vet, këto mbahen në këmbë nga taksa tona, se dikush më tha veti votoni, nuk është e vërtet. 4.500 ka qenë popullsia në 90-ën e shqiptarëve, kanë ngelur vetëm 1.500.000 këtu. Nga 4 milion e gjysmë që ishim. Shumica e shqiptarëve kanë lënë këtë vend. Pra, këto i voton vetëm familja tyre, vetëm një pakicë që po të bën një llogarit, del që ato janë të pavotuar. Po kush i sjell këto në kryen ton? Dhe agjendën e kujt bëjnë këto? Se në ato nuk po bëjnë interesat tona. Me pensione qesharake. Ta
shpallen për një rritje 800 lekëshe. Me ato të çmime që janë, unë vi nga Kanadaja, çerek shekulli kam jetuar në Kanada. E dini ju që në Kanada çmimet e ushqimit janë të pataksuara, ndërsa këtu taksohen 20%. E dini ju që në Kanada një kokë sallatë unë e marr 99 cent, ndërsa këtu 7.000 lekë, sepse dhe kursi i këmbimit në dollarin kanadez është gjysmë për gjysmë. Pra për kë punojnë këto? Kur s'punojnë për shtetësat e vetë? Kur s'punojnë për qytetarët e vetë? A me shku natën me përdor policinë si kur ta kenë bandën personale? A i oligark Ulaj që kam pas respekt për ca punë të mira që di nga punojësit dhe vetë që ka bërë, Turp TV për këtë sjellje, që nuk e ka durimin të mbaroj procesi gjyqësor sipas ligjit dhe të vendosi se qa duhet bërë, e ti trajtoj këto njerëz me dignitet, si që donë kushtetuta. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit tjera. Ta ngrem dhe një zërin fort për herë të fundit atë gjoj në parlament. Prona është e shenjtë. Prona është e shqiptarëve. Prona s'mund t'jetë një grusht i njerëzish që i vjedhin shqiptarët. Kjo është proteste e parë dhe ne do vazhdojmë mëtej. Pronën do e kthejmë në çështjen më të rëndësishme, sepse pa pronë nuk ka Shqipëri, pa pronë nuk ka dhe. Prandaj të dashur miq, si forcë politike ndonse me 2 deputet po bëjmë çmos. Dhe ju them këtë gjë, javës tjetër, kryetari i Partisë Mundësia zoti Sheaj do jetë në Washington dhe zërin tuaj do e çojë deri te aleatët tanë. Prona do shkojë te Zoti. Shqipëria do jetë një vend normal dhe europian me njerëz të ndershëm dhe jo me hajdut. Ndaj edhe një herë fort për pronën ta gjoj ky parlament dhe ju falenderoj sot që keni ardhur këtë protestë kombëtare për Rjollin, për Durrësin, për Thethin, Tiranën, Bregdetin e gjithë Shqipërinë. Faleminderit.